ku është zyrtarisht shtëpia jote e rehatis, përveç fizikës? Po, zyrtarisht Tirana. Tirana më shumë se Prishtina. Më shumë se sa... Po, gjithmonë kam jetu dhe para luftës të Kosovës, kam jetu në Prishtinë, Stockholm, atje kam pas qëndrimin e prershëm, dërso tash në këtë tre kanësh, jetoj Stockholm, Prishtinë, Tiranë, po me Tiranën lidhen shumë gjëra. Të lidhen shumë gjëra dhe vjen me qef apo ndonjëherë vjen dhe me përtes, nga kjo rrëmuja e Tiranës, rrëmuja e medias, e politikës, e tash e themeve. Duke heq terrorin psikologjik të komunikacionit, trafik i çmendur, unë vi me shumë qef, me shumë dashuri. Ndërkohë në RTS më the Ermal ka marrur për herë të parë në 83-ën për herë të parë kam qenë, pastaj gjatë viteve 90-ta kam bashkunu shumë me radio televizionin shqiptar. Edhe sidomos pastaj gjatë luftës, kam bërë shumë emisione, edhe shtu. Dhe ja ku jemi në 2023-in me mua në më prit në fundja. Po flisim në pjesën e parë për mënyrën se si po bëhet televizion sot, gazetari sot. Të shqetson Milaim edhe si princ, si baba, i vajzave, si bashkëshort. Po bëjmë një Trash TV apo është e pashmangshme? Tani, une kam thonë disa herë po e ripërsëris që... Gazetaria është bo pornografi, do më thonë është bo si kur puna Channel X-it. Në qovë se dikure kam di vetën shumë krenarë pëse kam qenë gazetar, sot shumë pak ndjej krenari brenda vetës dhe më vjen shumë turp kur një gazetar i mirë, një gazetar e mirë duhet të barazohet me një debil që një horit universalet të këti njeriu nuk kalojnë për te i Facebookut. Sot po bëjmë gazetari jo për shikime, po për klikime. Dhe kjo e degeneron shoqërinë, kjo e ban shoqërinë, do më thonë, shumë më të varfër në aspektin kulturor, në aspektin shpirtëror, dhe është me të vërtet e dhimshme dhe shumë e çuditshme se si pronarët e medjave dhe shoqatat e gazetarëve nuk bëjnë konferenca, tribuna, ku ne të flasmi se si ta reformojmë gazetarin. Mund të si ndodhi kjo Milaim, apo jemi në pikën më të errët? Dhe është qëllim që ne ofrojmë këto programe apo këtë gazetari, apo është publiku në fakt që nuk e ka këtë kulturën? Kur njëherë në atë gazetari që unë kam mësuar në Suedi, nuk më ka thonë asë një profesor që unë duhet të përshtatëm një idiotit rrugve, por ne kemi mision mediat që ta edukojmë shoqërinë, t'japim një yrnek, një imazh, një model të mirë. Dhe ne faktikisht ai idioti, ai rrugoçi, ai vrasi rrugve është bon modeli ynë, i ne gazetarëve. Dhe vrapojmë për shembull cili po e nxjerr i pari atë vrasjen që ndodhi kohëve të fundit në Shëngjin, të pambuluar, pa mendu fare se çfarë goditje u japim fëmive të këti njeriu, grus tina, prindrëve, etjera, etjera. Tani, me këtë merakun personal dhe profesional, ka pasur rase si bashkëshort i ke thënë edës, vajzave, jo, këtë program s'do e shikoni, ose jo, sot nuk dabe televizori. Tash, pse ka një filtr në shpinë të ndë? Pse me të gënyu, po të regoj realisht që unë në shtëpin ti me shovet e Bang Bang, filmat vizatuar dhe shojmë Netflixin, ku familjarisht dhe pa dyshim që shoh në radio televizionin shqiptar filmat e vjetër, Bardh dhe Zi. Në anën tjetër, a di ku është tragjedia më e madhe e media në Kosovë edhe në Shqipëri? Pronarët kryesor që sot i drejtojnë, pronarët kryesor të mediave, janë njerëz të cilët në jetën e tyre s'kan lexuar dy libra. Janë njerëz totalisht jashtë sferës të kulturës edhe të artit. Dhe këta njerëz nuk i kanë kriju këto media për t'i dhënë diçka shoqërisë, po për të mbrojt biznesin e tyre, interesin e tyre dhe eventualisht për të shantazhu të tjertë. Do t'a kalon të këtë limit nëse unë do të ofroja para për të share Ermalin, mua, apo t'i këtë tjetër. Ka disa limit e ti në lëkurën të ndër që si ke planuar kur edhe për balë milionave lek, edhe për balë luksit që mund të ofroeshe? Ta shiko e para e arsyeja pse une nuk kam pranu në shumë shtëpi televizive me bashkëpunu, është problemi i joshjes që ma kanë bërë qoftë
të kuptimit politikun, për informacionin e juj, do të filloj një emision timin për herë të parë. Po, dhe të në MCN, mos gaboj. Falënderit në MCN, të jo. Po, kur e bëj kolegët e tu, në Shqipëri bëhet shumë shpesh kjo gjëja, të vjen keqardhje, apo justifikon me këtë varfërinë shpirtërore, ekonomike? Edhe në Kosovë, të dim na Kosova, Shqipëria, në hartën gjeografike të botës, është vetëm një fshat. Ne dim për çdo njerën kush paguhet, prej kujt paguhet, na e dim ma dje dhe kush kanë e kod dashnore, se le mo kush kanë po e pagun. Duke na prej ashtu mu edhe ty që s'kemi, po flasë për të tjerë. Flasim për të tjerë, po tani do vi është një papar. Do vi pak të shpia jote. Krenari e madhe me qënë babi 4 vajzave, e ke dash një qunë, pse të mos me pas një qunë njetë? A, ndoshta duke besu në sinceritetin tim dhe duke ditë që une besoj shumë zotë, nuk jam, kemi bekimet e tua po, në një foto shumë bukur. Nuk jam fetar, po jam besimtar i madh i Zotit, se vetëm Zotin e kam pas mbi kok, po të madhit Zot ju kam lut kur, mës me m'fal djal. Tash pse? Sepse gjeni i mashkullit, duke fillu prej meje, teje, pa i debojmë një krasim edhe të gjeli. Çfarë egërsie, do më thonë, pasqyron gjeli, e çfarë butësie ka pula? Merre të delja edhe të dashi. A kupton? Kështu që, shiko, çfarë mrekullia. I ke bekime. Po. Donim shumë, u përpoqën shumë, Ermal, Edat, përshëndesim, dërgojmë përqafime nga Tirana, nga Radio Televizion Publik Shqiptar, Eda një gjysmë me zemrës, por edhe Edës profesionale, nuk ja arritëm dot. Po pastaj, nuk ja arritëm dot. Kemi një moment që duam të ndajmë së bashku me Milaimin. Çfarë të pëlqen të bësh më së shumti me babain tënd? Të luajm edhe ai më mban super sa qafës, super kari. Cilër gjëja preferuar e babait tënd? Mua edhe kur shkojmë diku në bashk. Çfarë bën babain tënd të lumtur? Nëse një puse e japim, nëse një përqafim, nëse një kartë, nëse... Cilë është ushqimi preferuar i babait tënd? Salata edhe veza. Çfarë dëshiron t'i thuash babait tënd? Të dua. Të do edhe... Ngorte për përqafimet me babin, për marrjen e babit. Po, kur tha si për realisht më ban kali çdo natë. Kështu që është knaci me qenë, e lexova një thonje cilën pa e lexu, unë e kam thonë gjithmonë që ne nuk kemi ardhë në këtë botë me lutjen e prindërve. Ne kemi ardhë në këtë botë që prindrit kanë përzgjedhë me na lindë neve, dhe atyre duhet ata me pas dashuri, me na dhonë dhe kujdes. Edhe mbi bazën e kësaj, i vetëmi sen që mu mje plumëturia në fëmit. Jo vetëm të mitë, po dhe fëmit tjerë kur i takojnë rrugë. Merakos është se si po rriten, ku do rriten, je pro edukimit të tyre në Kosovë, në Shqiptari, dëshiron të jenë në Evropë, si babi përgjeshëm që the ka 1 milion probleme, Tirana dhe Prishtina, kjo mahala jone madhe. Ku do t'i rris gocat? Shqetësohesh? Shiko, tash gocat e mia kanë në shtetësinë suedeze. Edhe kanë jetën e garantuar se kudo që shkollohen, Suedia e pagun shkollimin e fëmijëve ton. Po normal që merakosem, ama nuk bisedoj me fëmijët e mi, nuk i ngarkoj me merakosjet dhe shqetësimet e mia. Po rriten, qysh jam rritë edhe unë dhe nëna atyre, do thot, nuk ka diçka që më shqetson për pos ajo që unë apo të regohem babi për gjithëshem në raport me to, asgjë tjetër. Po Eda shqetson do njerë për Milaimin që flet hapur, pa doreza, jo. Për shkak të do darin një titull portali, do darin disa 10 njerëz anonim të ofendojnë, të komentojnë. Thot Eda shpesh pse Milaim e thek të deklarata, po pse bërë këtë qëndrim? Për shkak të urrejtjes online që sot është bërë kure fjalë, bullizmit online? Shiko,
Sinqerisht, ne nuk i shikojmë fare? Komentet fare. Mm-hmm. Në faqen time të Facebookut nuk ka komente për pos miqve të mi. Unë nuk e di a ka botë në kontinentin evropian ma e çuditshme se sa bota jonë shqiptare mu interesu me pamjen fizike tjetrit, me mënyrën se si han, si jetë, si pinë. Si kështu që ato janë probleme, do më thonë, të njerëzve që nashoj neve me gjelozi. Ka plot njeri, për shambull, që thotë, qysh Eda me u martu me mu, a kuptan, ose të kundërten, pse une me marrë një nuse në Shqipëri, pse se ka marrë atje afër fshatit tim të lindjes, ose kështu që këto janë probleme që mu nuk më hargjojnë energji. Smerë me to, fare as unë, as gruja ime, as familja. Foton e dasmës se dua pak regjia, ku aty ti pastaj u çmendë dhe the po e vesh për herë të parë kostumin, se më duket se ke e vesh më herët se dasma kostumin? Ka qenë një nga rastet e rradha që ti e ke vesh një kostum? Shiko, me raste, por këtu ka qenë, është vërtet, nuk e pëlqej shumë kostumin, edhe pse plot njerëz më thonë pse zvesh kostume andej këndej, po këtu jemi në dasmën time, më duket. Sepse më kalëshu pak memoria, jemi martu. Ta konfirmoj unë, se kemi Edën ndërmjetëse në këtë mesa, dhe tha, ja, ku është foto, tha, dhe këtu jemi të dasma. Nga këto qiftet që bëhen dasma pas 10 vitesh, pas 20 vitesh, do doni të ripërsërisin, apo është një kapitull i mbyllur, kjo e dasmave që ribëhen, rritë e fëmijët. Edhe atë që kemi bon bilir, është... Nuk këri për sërit e nxerat, në me thonë, unë e thamë shpesher që vetëm budalaj dhe fukaraj martohen, s'kam që por ama ti u martove, e ke bërë dasmën dhe ja, ju keni bërë pastaj celebrimi më vonë, celebrimi zyrtarë se dasmën? Shkon është celebrimi? Që shkon atë je në mënyrë institucionale? Kurorizimi. Po, kurorizimi. I keni bërë njerë dasmën, pastaj ligjërisht. Jo, e kemi bërë në Suedi. Në Suedi. Pas dasmës. Pas dasmës. Edhe atë me insistimin e vjerës. Sepse nuk ma lejon të vajzën me ardhë në Kosovë, më thoshte celebrimin, celebrimin. Prandaj të thashtë që është këtë celebrimin. Jo, celebrimin janë se ne atë e qojë mila im, a ke marrë gocën pa bo dokumentet, harroje. I thosha vjerë, soj vjerë, të ashtë martu goca me një purof shatarë, s'po e kuptoj që janë celebrimi. Ka diferenca në to? Po nuk i kam të regu, edhe s'kur jemi taku fillimisht që jetoj në Suedijas. I që absolut, i kam thot që kam... një fermë të kafshve në Drenicë. Vërtet e ke vërtet gjë? Po jam pronar i fermës. Po pse the, po më merë kjo për letra, po më merë për Suedin, dohet ta testoje besnikrinë e Edës, apo jo? Nuk dohet jo, ta... Jo, po kisha një farë... Pas ka bot test, Milej. Kisha një qëtësi marramen se dhe thapsi, ka që qëtë thash se punoj me kafsha. U të në thash kam një fermë dhe ato së më nërvozojnë asë njerë. Po, për shëmbull, mirë kjo e fermës interesante, po si këngëtarë si të duket vetja, këndon herë pasere? Po, si i ri, kam këndu, gjithmonë kuptohet, unë jam eduku, unë kam shiku si fëmi vetëm radio televizionin shqiptarë, kam dëgju vetëm radio Tiranën, edhe këngët e mija kanë qenë Ok Qe Mojqik, Librash Dem. Tale, mos është kjo, kemi një këngë, se këndon orë e mila imi, ja kemi një video kur këndon për qepim. Po, i Shqipëri, në bëzime familjare mes miqve, mes... Këndoj hatri i njerëzve, këndoj pak kongë dhe veçanta, që di që i pëlqenë gjithë, sidomos unë jam gjithmonë në ambientet të diasporës, të mërgjimtarëve tonë, edhe falë diasporës, Shqipëria ka ecë këtu ku ashtë edhe Kosova. Mirë, tani do të kemi një minutash, mira i kemi një intervjis 5 minuta, pjesën më të madhe kolegët e tu nuk ja kanë dalë, ne kemi ofruar apartamente, gjëra luksoze, po ju se keni dalë, kam një siglet, sa unë të kemë gati edhe pyte dhe rikëthemi pas pak, vetëm 5 minuta me Milaimin.
Kemi vetëm 5 minuta kohë, do t'ja dalim me Milaimin, do duhet të jemi shumë të shpejt. Pyetja e parë ka ndar një zgati 3 2 1. Çfarë duhet të thonë njerëzit kur dëgjojnë Milaim Zeka? Mos e pafsha më. Ti çfarë thua sot për Milaim Zekën? Jam njeri super i sinqert. Çfarë bën mirë si një akrep në horoskop? Çka bën mirë një akrep? Si një akrep, ti si një akrep në horoskop? Më vjen turp me tregu. Okej. Okay. Më mirë të besosh në horoskop apo te kafja turke, Milaim? Te asnjëra s'besoj. Më mirë syri apo nami? Nami. Arritja jote më e madhe deri më sot, cila është? Që kam 4 fëmijë më të mirë të dhe më të shkollumt. Po ajo që do ta përmisosh, ka diçka që i thua vetes përmisohu, Milaim? Që të mos ju besoj njerëzve aq shumë. Me sa zile alarmi zgjohet Milaim Zeka? Me asnjë. Flevon apo zgjohesh herët? Shumë vonë dhe zgjohem tepër herët. Flet në gjumë? Po. Gërhet? Po. Cilat janë tre gjërat e para që bën i sapo zgjuar? E para shkojnë banjo, e dyta bajnë një çaj dhe treta përgatis vajzën për shkollë. Mëngjesin e gjen gati apo ta përgatisin? Kur asnjëherën. Cili është këndi i shtëpisë që preferon më shumë? Afër televizionit. A je njeriu që i bën gjithmonë keq pazaret e shtëpisë? S'bajnë kur. Më mirë të gatuash apo ta gjesh drekën gati? Asnjëherën. Pjata që e gatuan më së miri Milaim Zeka, cila është? Spagheta. Po më keq? Dy vezë me sugjuk brenda. Më mirë gazetaria e shkruar apo jo, apo ajo televizive? Televizive. Më mirë radio apo televizion? Radio. Gazetaria e mirë në Prishtinë apo Tiranë? Prishtinë. Politike e mirë në Prishtinë apo Tiranë? Prishtinë. Korrupsion më shumë në Prishtinë apo Tiranë? Në Tiranë. Për çfarë thua më shpesh o Zot më ndihmo? Që shqiptarët bëhen më mirë. Për çfarë thua më shpesh o Zot faleminderit? Që kam familjen mirë edhe që u çliru Kosova. Çfarë bën gjithmonë mirë si bashkëshort? Që nuk bërtas, nuk fyj, nuk shoj. Çfarë bën gjithmonë keq si bashkëshort? Që nuk blej lule për nusen edhe që si tham të dua asnjëherë gati. Çfarë adhuron nga prindërimi? Çfarë adhuron nga prindërimi? Po. Prindërit e mia po? Jo, nga prindërimi si proces. Po, lindjen. Nga 110, çfarë note i bë vetes si babi? Si babi ve notën 10. Nga 110, çfarë note i bë vetes si bashkëshort? 5. Cilat janë punët e shtëpisë që gjithmonë në urren? Gatimin. Cila është rrëmuja më e shpesh që gjen në shtëpinë e Milaim Zekës? Këpuc. Për çfarë kritikon më shpesh veten? Që nuk jam i rregullt aq sa duhem të jem. Për çfarë Eda të kritikon ty më shpesh? Që u besoj njerëzve. A je njëri me fat? Shumë. Në cilën fush të jetës do duhet kishe më shumë fat? Në asnjë. Ke kredi? Jo. Më mi kredi apo borxhe? Kur asnjërin si kam pas. Fjala që të lumturon më shpesh e thën nga Eda, kur ta thot Eda, të lumturon shumë. Mu? Po. Kali. Më mirë beqar apo i martuar? Beqar. Çfarë të mungon nga beqaria? Asgjë. Je zgënjur ndonjëherë nga kolegët e tu gazetar? 1 milion herë. Nga cili më shumë? Nga cili s'jom zgënjur. I thua shpesh vetes, Milaim, ti je më i miri? Jo. Nga 110, sa korrekt je në takimet e punës? 100% këtë e din gjithë. Nga 110, sa i paanshëm politikisht je në komentet e tua? 100%. Je njëri romantik? Shumë. Thua më shpesh të dua apo dëgjon më shpesh të dua? Fëmijëve ju tham 24 orë, Eda më thot më shpesh mu se sa unë. Më mirë ushqim shtëpia apo restoranti? Shtëpia. Ushqim Prishtina apo Tirane? Tirane. Më mirë fshati apo qyteti? Fshati. Makina apo bicikleta? Bicikleta. Pantallona apo jeans? Brek. Këmisha apo bluzë? Asnjëra. Pasaport shqiptare apo kosovare? Asnjëra. Më mirë filmi apo teatri? Teatri. Avioni apo tragedi? Avioni. Kesh apo kartë bankare? Kesh. Euro apo dollar? Euro. Cigare apo alkol? Asnjëra. Tallava apo rock? Rock. Muzikë popullore apo elet? Elet. Klasika apo jazz? Klasike. Hip hop apo serenat korçare? Serenat korçare. Çfarë bën për ty një grua shumë fisnike? Sinceritetin. Çfarë bën për ty një grua shumë joshe, shumë seksi? Që gruhet në raport me mua. Po, në syrin tënd, çfarë bën një mendja. Grua? Mendja. Mendja. Më të bukura çikat e Shqipërisë apo të Kosovës? Valla, këtu më së mprek se dyja të bashkë. Cila ka qenë pagesa më e lartë që ke marrë për shkak të punës? Sa? Nuk tregoj. Më e ulta? Më mirë Instagram apo Facebook? Unë Facebook-un. Çfarë nuk do doje të dinin njerëzit për Milaim Zekën? Unë s'di çka s'din për mua. Me kë i ke telefonatat më të gjata? Me fëmijët. Kujt jemi njohë sot në jetë? Prindërve të mi. Më thuaj vetëm një fjalë për Eda Zekën.
më ka rikthy identitetin e humbur. Një fjalë për Edi Ramën. Edi Rama është brilant politik jashtë. Një fjalë vetëm për Sali Berishën. Ka ndërtuar rrugën e kombit. Një fjalë. Po tani do t'ja jepim një apartament Milaimit. Në fakt, merrte shumë slow, sidomos për të qenë korrekt me Edën dhe fëmijët, po po e përfundoi. Një fjalë për Ilir Metën, vetëm një fjalë. S'kam përshkrim për të. Një fjalë vetëm për Hashim Thaçin. Është heroj luftës. Një fjalë vetëm për Lul Bashën. Është njëri që ka shkatru PD-n. Një fjalë vetëm për Albin Kurtin. Është abuzusi më i madh i kombit shqiptar dhe ranci më i madh i shqiptarëve. Një fjalë vetëm për Ramush Aradinaj. Është heroj luftës. Elvana Gjatën. Është këngëtare e mirë edhe femër shumë e bukur. Një fjalë për Shkurte Fejzën. Është për mua heroinë e muzikës. Një fjalë për Blona Qeretin. Blonën e kam zemër, shpirt, është njëri fantastik. Një fjalë për Aurela Gaçën. Me një zonë brillant. Eli Fara. Eli Fara është sinonim i këngës dhe i bukurisë. Aleksandër Gjoka. Njëri fantastik. Kam çfarë do më thuash për Edi Manushin, vetëm një fjalë. Edi Manushi njëri fantastik. Për Alketa Vejsiun, vetëm një fjalë. Moderator e shkëlqyer. Për Arbana Osmanin. Arbana është brillante. Adi Krastën. Edhe Adi është një showman dhe njëri mirë, gazetar i mirë. Dhe Ardit Xhebren. Edhe Ardit Xhebreja njësoj. Çfarë jep sot kuptim jetës Milaimit? Unë çdo gjë, domethënë, e jetoj çdo sekond jetës time, me familje, me shok, me miq, me gjithçka. Jam ëndrat e mia janë realizu. Kur dikur unë jam burgos pse kam dëgjuar Radio Tiranën, Radio Televizionin Shqiptar, sot për shembull vi për 2 orë gjysmë në Tiranë. Kjo është s'di akoma mirë se sa me jetu këtë kohë që po jetojmë dhe prandaj jeta ime ka kuptim me familje, me çdo gjë. Kur thuhet burgosje për Radio Tiranën, se dëgjoj Radio Tiranën për moshatar e të rinj sot, duket çudi. Film Oscar për Hollywood, thot Milaimi se është në Terezi. Por në fakt do duhet të flasim për këto kohë të vështira që kjo shoqëri të jetë minjose për lirinë, për vendin, për patriotizmin. I kemi haruar këto vlera sot Milaim? Tani në televizionet gjermane ti shef çdo ditë filma për luftën e dytë botërore, a? Dhe ku Gjermania, ku jemi ne? Unë mendoj që për ta bërë refresh memorien tonë duhet të flasmi. Unë flasim me fëmijët e mi, ju tregoj gjatë gjithë rrugës se vim, prandaj të thash për Sali Berishën, ai në atë botë ka më shku me këtë që ndërtoi rrugën e kombit. Edhe sot jemi faktikisht bashkuar dhe s'kemi qenë kur ma mirë. Por ama, kur flasim për dhimbjen, dopsohemi emocionalisht, kisha Shkurte Fejzën në program, tha, kur kujtoj luftën e Kosovës, një javë nuk marrë veten, entëm duke qarë në lotë dhe e kam të vështirë. E, tash, me, shiko, me u këthyte ajo periudhë, për shembul, unë i kam dikun 120 antarë të vrarë të familjes, kam nonën e zhdukur, Ato janë tragedi që ne kemi tranë me i full. Por ama, janë danë vajzave, duhet a din ato që kanë humbur njerëzit e zemrës të shpirtit për shkak të një lufte që sot ende s'ka fajtor? Shiko, fëmit, gjithë neve, din shumë ma shumë se sa ne mendojmë që ata po din. Ata janë shumë ma mirë të informuar. Për shembull, vajza ime që është në klasën e 9, më ka befasu një ditë kur ajo ka fillu me foli për mu. Ashtë proces që kanë fëmit informacion, shojnë YouTube, shojnë filma dhe e ndjenë këte. Ta zonë, vajzës time i kam vu emrin atë middle name, emrin e nanës. Po, në fakt e kisha si porosi për dy emrat e vajzave. Po. Qëfar simbolike kanë? Pse kërë zjedhur ato dy emra? Po, ema... Do më thonë Ema Li. Ema Li, nona ime, ne i kemi thonë Nana Li, Dada Li, edhe i ka ra emrin jashtëzakonisht bukur. Ndërsa e vajza tjetër e ka emrin Ida, Amelia Ida Zeka. Ida është emri i gjyshes. Kështu që e din, njëra e ka emrin e nonës, tjetra e ka emrin e gjyshes.
Në shumë programe të ngjashme, gazetarët, moderatorët ndonjëherë bëhen egoistë dhe i nxisin këto momente që Milaimi të shpërthejë në lot. Nuk dua ta bëj se janë dhimbje edhe momente të vështira, po ai bën mirë edhe një burri me qajt? Nuk e di unë. A të lironi qara Milaim? Ka momente që ti do të qashë të lirohesh? Unë s'jam burr në atë konceptin e shqiptarëve, unë jam njeri. Edhe më mban tepër mirë kur qaj. Unë për shembull qaj kur shoh një film të mirë, qaj kur flas me fëmijët e mi në telefon, të paktën mu mban tepër mirë. Të falenderoj shumë që ishe në program. U kënaqja, të uroj shumë suksese në programin tënd në MCN e të priftë mbara. Uroj që në emisionin e dytë mos thon, mos fol ashtu për Ermalin, me që the unë nuk tutem prej venit. Ta shoj Milaimi sa do jetë në këtë profesionin e shqiptarisë. Shumë për çafim Eda, po drejtohem ty, faleminderit që kontribove me video mesazhin për vajzën dhe informacionet, atë foton e dasmës së kytë, a nuk e mbaj mend, imagjino Eda grihet sot në shtëpi, por për çafim Eda, faleminderit, faleminderit Milaim. Ne do të shkëputemi, rikthehemi sërish në më prit në fundjavë. Pas pak.